Ka dhoni i madhi Zot pushtet. Çfar bën me atë pushtet? I shtyp njerëzit. Hashalillah. Ça bën ti me atë pushtet që t'ka dhoni i madhi Zot? Mendje madh nga mëngjesi deri sa flen gjumë. Hashalillah. T'ka dhoni i madhi Zot pushtet dhe ti thua alhamdulillah, falënderimet madhi Zot që mu ma dha këtë. Dhe je modest. Dhe përpiqesh për të mirën e njerëzimit. Dhe përpiqesh të lësh shenja mbi tokë dhe shembuj të mirë, këtë duhet ta bësh se s'bën se kur të vdesësh do pendohesh. Çdo gjë të mirë që të ka dhënë i madhi Zot, ti thua alhamdulillah, po nuk bën i gabim ti. Lla dhe motër të begatoft i madhi Zot, ti nuk e bën këtë gabim. Çfarë është gabimi? Që me mirësitë që t'jep i madhi Zot ti shkon haram dhe hidhron atë. Kjo është formulë esenciale. E bukur shumë e Kuranit famlar që na mëson neve se njerëzit ndërsa janë të hutuar, marrin nga mirësitë e Sundusit gjithësisë dhe e hidhrojnë atë se me këto mirësi bëjnë gjinave në tokë dhe shkatrime dhe padrejtësi. Hashalillah. Sundus i madh i gjithësisë premtoi në Kuran, drejt për drejti, la in shakartum la azidannakum. Tham qofse falenderoni, ja ushtoj mirësitë. Ka bukuri më kuptimit madh ndaj Zotit gjithësisë. Ne na u dash me thonë që ta kuptojshim këtë që ofse falenderoni për të mirat, aq keni skama. Se shumë ju kam dhënë. Hashalillah. Zoti është shumë më i mirë se kaq. La in shakartum la azidannakum. Nëse falenderoni për të mirat që thot Zoti, unë ja u kam dhënë prap, ja ushtoj unë ato pafund. Ky është Zoti Kuranit. Jo Zoti filozofive të pakuptimta.